Shikues nderuar, përshëndetje. Takohemi edhe sonte në kuadër të programit në gjuhën shqipe në servisin publik kushtuar zgjedhjeve vendore, të cilat janë caktuar të mbahen me 15 tetor. Sonte në fokus kemi komunën e Zhelinës, me qras në studio kemi të ftuar 4 kandidatë që garojnë për të fituar drejtimin e komunës së Zhelinës. Në krahun tim të djathtë, fillimisht e kemi zotin Fatmir Izairi që vjen nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Si kandidat në këto zgjedhje për të fituar komunën e Zhelinës, e kemi zotin Blerim Sejdiu nga Lëvizja Besa, nga Aleanca për Shqiptarët, kjo parti garon me zotin Reshat Aliu, dhe gjithsesi në këtë komunë për të fituar të parin e komunës është futur në garë dhe zoti Sali Ajdini nga Partia Demokratike Shqiptare. Zotrin të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se na erdhët në studio. Edhe para emisionit unë theksova se cilat janë rregullat e përgjigjeve të juaja. Besoj se gjatë këti emisioni dhe të mësojmë ose dhe të kemi një pasqyrë më të qartë se kuj duhet nga ju ti besohet vota nga ana elektoratit. Elektorat kjoj që përbën rreth 22.000 votue. Zoti Fatmir, dhe të afiloj me ju rreth asaj se qka është bërë dhe qka ofroni ju si kandidati Bashkimit Demokratik për Integrim për të fituar për herë të tretë komunës au përket zgjidhjes problemeve që ka kjo komunë me çështjet e infrastrukturës. Së pari ju falimderoj, për të thënë qka është bërë dhe qka do bëjë në një periud 10 minutë që do jeshte shumë problem, pasi që unë kam edhe një jam bërë shumë gjëra, këtë doni të thoni. Jam bërë shumë gjëra. Mund që të them në formë telegrafike, mbi 50 km kanalizim, po aqërje të isqil, si 26.000 m, bekaton, 4 shkollat të reja, 6 rekonstruara, 20 km të për rrugë, mbi 15 letë rrugë të rekonstruara, plan urbanistike për të gjithë vendbanimet, sot në qëse cilin vendbanim të komunës së Zhelinës mund të meret leje ndërtimi dhe tani jemi në fazën e realizimit të një forme më të lartë të planit urbanistik për fshat, por të gjithë kanë akte të përgjithshme, salë sporti, fusha sportive më të vogla në ditre vende, një fush sportive të madhe për gjithë vendbanimet, dhe duke patur parasysh faktin që të rëshëguam një komunë të rënuar shu gjithësej, të bëm ndryshimin, gjërat kanë filluar të ecin ka e mbara, është duke kam vinisë edhe stacioni i pompave dhe të ujt për 13 vendbanime, fazë një fazë nga të i rreth 400.000 euro, është në përfundim e sipër. Do vazhdojmë që pasi që edhe dokumentacionet teknike dhe kom sakt të përpiluar programën për se cilin vendbanim edhe me shumë edhe me shifra dhe qka, të vazhdojmë e furnizim me uj për rreth 20% apo 50% të mbetur për populatës, pasi në disa vende poshtë kemi të lëshuar jetin e visilë si të kemi më letë, si në pëllatit të zërmish dhe tre bosh, kurse dokumentacionet teknike kemi hartuar për 8 vendbanimet e dërvendit edhe për me rovën 9, është i veçantë, kurse të e cjerat janë me një projekt të përbashkët, një projekt që përshin një kap një shumë dheri përfundim rreth 2.700.000 euro, dhe duke patur parasisht dështa një kohë ishin ndër këto investime, për që anon e kundër të investuar rreth 7.000.000 euro poshtë, shpresoj se do t'ja dalin, po ashtu edhe rrugët që i kemi të projektuara, të kemi dhe di shkollat e reja për të ndërtuar, dhe 3 edhe 4 për të rekonstruar, për sëri dhe kjo është në formë kështë të shpejt dhe telegrafike programa, ime më duke që bombaruan minuta. Qa, do t'i rikthehemi dhe bëthan se cilës segment në veçanti edhe njëherë, zoti Blerin, oferta juaj, oferta Lëvizjes Besa, sa u përket problemeve infrastrukturore në komunën e Zhelinës. Një familjari për ftesën, i përshëndes gjithë të rishikuesit që janë duke na ndjekur këtu, banorët e komunës Zhelinës, gjithë kandidatët që konkurojnë komunën e Zhelinës. Ashtu duke mos dashur që të nisë për një fillim me ata kritika, se nuk janë kritika, është gjendje reale e banorëve të komunës Zhelinës. Në qoftë se ne kemi parasysh atje që jetojmë e dimë më së miri se çka dhe si është atmosfera apo kushtet me cilat jetojmë ne atje. Kur i ndëgjon fjalët e kryetarit të deritanishëm, mendon se gjithçka është në rregull dhe nuk ka probleme në komunën tonë. Gjithë qytetarët i kanë ato që duhet i kenë dhe ne nuk ka nevojë pse të garojmë pasi kreti kemi. Por në realitet nuk është ashtu. Thuhet se dikun mbas statistikave mbi 80% numri i madh i vendbanimeve të komunës Zhelinës nuk kanë ujësjellës.
dhe kjo është realja. 2008-ën kanë qenë njëtat premtime, sikur 2013-ën dhe ende vazhdojnë. Ende janë fazë dokumentacionit, ende janë fazë pregaditjes, ende thuhet se do të bëhen, ende thuhet se do të angazhohemi, ende thuhet se duhet bëhet kjo. Dhe ne nuk kemi kohë të themi kështu. Banorëve të Zhelinës ju duhet ujë, banorëve të Zhelinës ju duhet rrugë, banorëve të Zhelinës ju duhet punë, ju duhet prodhim, ju duhen kushte rinis, rinia është duke na ikur. Vetëm një numër do t'ju jap. Gjysma e të lindurve në komunën e Zhelinës lindin jashtë shtetit 46% mbas statistikave që kemi bën ne. 46% e fëmijëve që lindin jashtë shtetit, jashtë flas për komunën e Zhelinës. Dhe ata tri ikin për arsye se nuk kanë kushte për qëtu aty. Komunë Gjelinës nuk ka ende as një park të vetëm. Komunë Gjelinës nuk ka ende as një qendër rekreacioni sportiv, as një qendër vrapimi, as gjë thuaj se as gjë. Edhe pse diçka ka lvizur, ne për atë gjithësi se jemi mirë njohës që ka bo diçka dhe ka lvizur diçka, kur e kemi parasysh shtatë mandatin, dy mandat ose 9 vjetë në kryet komunës, rezultati është negativ apo është dështuës. Faleminderit. Zotire Shat, cila është oferta e Aleancës për Shqiptarët? Së pari, ju përshëndes si servis publik, i përshëndes kandidatët për kryetarë të Komunës së Zhelinës dhe gjithë opinionin që na ndjek. Për sa i përshket punës time, nëse e marë detyrën si kryetarë i Komunës së Zhelinës, pikë së pari, unë dhe do t'i theksojshë atë tri pikat kryesore. Pika e parë është se ne kemi një rejon në anën e gjatë të Vardarit, i cili ka ditë diellore shumë të gjatë. Dhe në atë rejon do të angazhohem që të vendojmë panela diellore të ambullojmë malin e Jerebinës, që të shfrytëzojmë rrim ma të lirshme populli i Komunës e Zhelinës. E dita është shtrati i lumit Vardar, i cili me gërmimet që e nxjerrin zallin prej tij ka ra shumë poshtë, dhe fusha është tha krejt. Unë mendoj se me ngriqen e pendave, dhe ngrim nivelin e ujit dhe do të bëjmë sistemin e ujiqes, që mbas kësaj vinë pika e tretë, me sistemin e ujqes, ne zhvillojmë edhe bujqësin edhe blektorin, se bujqësi edhe blektoria kanë rënë në një nivel të ulët gjatë tine viteve në komunën e Zhelinës. Përsa i përket infrastrukturës, që thotë zotë një Fatmiri se kom pa ketë, kom ndërtu atë, une do t'i thosha se tash ne kryetarët e ri që do t'a marim dhe tire ne durës të ti mirë mbajmë ato, jo t'i ndërtojmë, se 8 vite ka qenë në pushtet. Mrenda 8 viteve, ato shumë punë, 90% të punëve, duhet të kryhen. Qartë, kalojmë tek oferta juaj, zote Sali, sa i përket problemeve infrastrukturore, që keni si ofertë? Përshëndetje njërë dëritë ju si redaksie televizionit Maqedonisë, redaksie në Gjuhën Shqipe, përshëndetje të teleshikuzve. Ju falënderit për ftesën, sa i përket të programit të Partisë Demokratike Shqiptare për këto zgjedhje lokale, më thënë për zgjedhje lokale të 2017-ës, Partia Demokratike Shqiptare në programën e saj ka para parë që në këto zgjedhje të garoj me një program shumë konkrete dhe me projekte shumë konkrete sa i përket infrastrukturës. Infrastruktura në komunën e Zhelinës është në gjendje jo ashtu si na e paraqet kryetari i komunës, në kryetari aktuali i komunës, pavarësisht disa projekteve të cilat ai potencoi se janë realizuar në përvendbanime të ndryshme, si projekte të asfaltimit të rrugëve dhe projekte të kanalizimeve dhe ujësjellësve. Janë bërë disa investime, mirë po ato investime janë bërë normal, sidomos të më kapitalet i quajmë, kanalizimet me kofinancim të qytetarëve, me thonë nuk janë investime të pastra të bëra nga ana e komunës, dhe nuk mund një kryetar komune të dalë dhe të deklaroj se kanë bërë investim, mirë po investim të cilin kanë kofinancuar dhe qytetarët. Thjesht ajo për mua dhe për pjesën më të madhe të qytetarëve të Zhelinës quhet si investimi i bën nga vetë qytetarët. Dhe me thonë komuna ka krijuar një procedurë administrative, ka dhënë leje ndërtimi dhe puna është krijuar.
Sa i përket asaj se çka duhet të bëhet, mendoj se duhet bëhet shumë rrugë duhet të asfaltohen, shumë sisteme të kanalizimeve të tjera duhet të bëhen në prej fillimi, ndërtimet e reja, ujësielsa, dhe për posë kësaj në mënyrë të sakt janë të paraparë në programën tonë se në cilat vendet duhet të investohet, duhet të bëhen ato kanalizimet dhe duhet të bëhen ato rjetet ujësielsit. Potencojë edhe disa krijetari aktual, disa asfaltimet e rrugëve, të cilat mendoj se për ato duhet të vlerësojnë qytetarët njëherë cilësinë atyre rrugëve të cilat janë asfaltuar, edhe pse mendoj se me 15 tetor do e vlerësojnë qytetarët atë. Keni të drejtë replike, do të thënë nga 1 minutë, zoti Fatmir ju thirrë disa herë, po, përgjigje juaj. Ja, nuk është rreth e parë që thirrëm në mungesë të programeve dhe për atë edhe nuk e kam bërë programin tim publike, si nuk mund do ta bëj që pasi të përfundojnë këta debate. Thot nisën dhe përfundon dhe nuk shoh nga asnjëri nga kundër kandidatët që të ofrojnë oferta konkrete. Unë atë që them se është bërë mbaj përgjegjësi se në Pollatis, në Trebosh, në Uzërbish, në Zhelin dhe në Sremnit ka përfunduar jetë i kanizimit dhe ata përfshinë rreth 50% të popullatës. 30% të popullatës në Zhelin dhe në Sremnit kanë ujësjellës funksional, pjesa e këtyre katundeve paralel me kanalizimin janë lëshuar jetën. Pasi është edhe Saliu nga Treboshi. Në vendbanimin e kam të gatavitim nga Besa, shkolla është aty, është rikonstruar rruga, plan urbanistik është duke u bërë. Punohet dokumentacioni teknik për të shkuar ujësjellësi atje. Ka nisur ujësjellësi për 13 banim. Rreshati shumë mirë din Zhelin, çfarë gjendje kaotike kemi patur. Unë nuk thash se është bërë krejt, nuk kam shkopin magjik. Megjithatë, vazhdojmë rregullisht që këto projekte t'i çojmë përpara dhe kemi edhe forcën, edhe guximin, edhe dijen, pasi ne nga i partfondet jemi të parët gjithmonë që marrim nga tre në projekte gjatë thirrjeve publike që bëhen atje, por kuptohet që janë të kufizuara për një program, një projekt. Kështu që është e drejtë e tyre, mund normal që oponentët do bëjnë të them vërejtjet e veta, me gjitha dhe që të arat i shohin, i prekin, rrugën të rebosh, nuk mund të shpikun, aty është. Rrugët në Zhelin, aty ja. Qartë, i kthehe, do më thënë, 15 tetori është ai që do t'ja të regojë relevancën, po kishit të reagim, do t'i blerim? Jo, ne duhet pak edhe qytetarëve të t'ju t'ja bëjmë me dyje se ne nuk kemi dalë këtu kundër dikujt. Ne nuk kemi dalë këtu kundër zotëri Fatmirit apo do një kandidati tjetër. Ne kemi ofertën tonë, ne kemi çdo, nuk besoj se ka ardhur dikush tu pa ofertë dhe pa program. Kemi përpiluar ofertën me duke konsultuar me kërkesën e qytetarëve. Ata atë që kanë kërkuar ne e kemi regjistruar aty dhe sot dalim me një kërkesë, me një ofertë për cilën ata do të jenë të kënaqur nesër. Dhe sa i përket zhvillimit të rrugëve, ajo ofertë ka të bëjë? Rrugët në komunën Zhelinës lart poshtë ka disa e përmendje edhe paraprakisht edhe zotëri Saliu, ka rrugë cilët totalisht janë shkatruara, oponenti e di shumë mirë, zotëri Fatmirje, se cilët rrugë, për cilët rrugë kam fjallën, ka rrugë që asnjerë nuk ka shkel aty edhe këmba e njeri ju të thuq, rruga ka plot. Që s'kam shkel. Rruga në Grupçin, rruga në Trebosh, rruga në Trebosh. Rruga në Trebosh, ta tregova se s'është përfunduar rruga në dokumentacioni teknik të qytetarëve të Dinat. Në Bankën Botërore deri më. Nga dje e bën republike. Qytetarët prej 2008 janë duke pritur. Nuk e dinë ata ku kanë mbrit dokumentacioni. Dokumentacioni prej 2008 ende s'ka ardhur. Keni filluar me gjipat e ujit. E ke pas publike. Nuk vinë ata gjipa prej Brazilit, vrej. Kur do vinë ata gjipa? E ke pas publike letra e bankës botërore të cilën e ka rangu për 6 projekte komunën e Zhelin. Dhe ato janë rruga e Novosellës, rruga e Grupçinit, Lirja jashtë shkollës së Grupçin, Lirja jashtë shkollës së Lërs, një rrugë në Zhelin, rekonstruim të kompletit shkollës në Pollatic. Ju jeni mjek, çfarë ujë pinë, çfarë ujë pinë banorët e komunës së Zhelinës më tregoni? Çdo muaj bëhet analizë, urdhënoni, merrni analizat në komunë. Cilin fshat keni qenë, përmendeni taksativisht ju lutem. Në gjithë vendbanimet e komunës së Zhelinës, uji që rrjedh në përqeshmat publike bëhet analizë. Jeni i sigurt për këtë? Shumë i sigurt. Në Trebosh? Kaç kisha unë? Në Trebosh, ujin nga puset. Përgjithsinë e mba vetë. Kaç kisha? Unë thash publike, veni re e fjalës.
jeni jurist, veni re fjalve. Dhe të thot, unë thash për burimet publike, për vendbanimet, burimin pusin që keni shtëpi, është i obligim i juaj, zoti Salin, nuk është komuna, nuk i bën puset. Unë kam thonë se ujë në tre bosh është i ndotur, dhe falë kësa ishi të parët tre vendbanimet për të cilët bëra që edhe këshilltarët ujë atë botë, më thonin, mos të dhimin fëmijët, të fshati i pallatisë dhe tre bosh kanë ujë, se ato kanë thash kanë të bërë kanalizim dhe kanë të lëshuar rjetë të sjelësave. Jo, është kështu sa lija për. Unë nuk thash se kanë. 30% të populatës thash të është e furnizuar. Mirë po, të trashëgosh një komunë, asë një metër kanalizim, sot lavdrohen komunat në dhaja, Gjorqa me 50 km kanalizim, dhe këte nuk mund të atë nëntuesh dhe të dërimi. Ose, fundja. Një minut, pra, le t'i respektojmë, do me thënë, e paja apatin kohor. Në Trebosh, kryetari potencoj se kanalizimi është i krijim. Kanalizimi, sistemi i kanalizimi në Trebosh është bërë në mënirë parciale. Në thëmë, pjesë e poshtme, din shumë mirë kryetari, pjesë e poshtme, është ende pa përfundu. Edhe se pash, po, letë të dëgjohane. Prejte ura edhe rrugës fushave. Pjesa që është që fillojnë në pranverë. Kolektore? Jo, në përfusha, në përkatun, për jetin në përkatun të klasë. Vetëm pjese në të gjatë, e kene në përgjime si për... Dje ato geometrat dhe më thonë bonin matjen që të fillojnë me punë, dhe më thonë në kampajnë parazjedhore, të fillojnë me punë për pjesën dhe lëshimit të sistemit në për disa lagje. Êshtë bënë në mënirë parciale, dhe më thonë nuk ka përfëndur. Sa i përket shështje se gipi të ujrave, unë nuk më pa gipi ujrave të ujësielësi të jetë shuna për ato kanale. Edhe në vendbanimin e uzërmishit kam informatë se nuk ka të shumë gip, përveç kanalizimit, gipat të ujësielësi, dhe më thonë atë rjetë në sistemin e kanalizimit. Një minut për kundër përgjigje, zoti Fatmir, por le t'i respektojmë, do me thonë regullat. Unë nuk, asë njëherë, nuk kam thënë për atë që se kam bë. Gjithmonë është e shkrua dhe kanalizimi në Trebosh është i përfunduar për 10 shpi, 15 shpi, të cilët zgjerohen, të cilët zgjerohen ndërtimi. Ajo më është çështje ndërmarrjes publike deri në 1 kilometër që vazhdon permanent të bëj zgjerimin e rjetit të kanalizimit. Kolektori nga Vardari, 4 km, bashkë me rjetën e pjesës, jo pjesës poshtë, pjesa poshtë është e përfunduar, jonë 10 shpijat janë nga i polici që i ka, që ta shuparaqitën, dhe ato janë çështje që ndërmarrja publike permanent e bën zgjerimin e asaj. Në Pollaticë janë 70-80% të njerëzve të kiqur, në Uzërmisht janë gati 100% të njerëzve të kiqur në kanalizim, në Zhelinë është po e njëjta, në Strimnicë është po e njëjta, dhe këto ju mund të mimizoni sa doni. Megjithatë, votusi është ai që do të marrë jo serios nesër se ai e ka në shtëpi. Një ditë moti e nxorët se edhe nuk ka ujë në Strimnicë e ka lëshuar në qendër të Katundit. Mirë po, ishin 30 vetë Strimnicës dhe thanë se një vjetë e gjisë prej kur menagjohen komuna, ato nuk kanë problem më ujësielësi. Për në qëfar bazë është bërë kofinancimin nga qytetarët? Atë ke pasë në gjithë kushtetus nga ish kandidati, në faktu atëherë kandidati i partijës tuaj, dhe ish në gjithë në kushtetus, ka vendim me kofinancim, me 300 euro dhe... 300 euro për ujtin? Për kanalizimin dhe 300 euro ju nuk e kini pagu, ende atë ujt, dhe ajo është për të gjithë vendbanimet, nuk është vetëm për tre boshin. Nuk është pagu një pjesë, për pjesë me madhe 80% është pagu. Me këto politika, Sali, që ju i lujtët, dhe bojmë se bojmë, që e frustruat populatën, mbet gjisma e pa përfundua, pas asaj, kur ata u vetë disuan, por, me 1.000 shpi, me 300.000 euro, ose me ta zonë, 10.000 letë kemë paguit, 600.000 euro, në u bëhët kanalizimi, Sali, dhe jesh njësër i shala krijetar, po e fiton postin, dhe dhe shu është 1 kilometër kushton 60.000 euro. Zoti Blerim, një minut për ju. Qytetarët janë duke e parë. Dhe me thonë, ne flasim për ujin, Zhelina, po? Është bënë, së është bënë, flasim për ujin. 2017, Zhelin, banorët e Zhelinës, kanë nevoj për ujin. Dhe ende ne flasim për ujin, tema jonë, koha jonë është duke u zhvillua për ujin. Thë nuk ka uj ati. Kur them nuk ka uj, nuk them se s'ka bukfalish askund uj. Në shumicën e vendbanimeve s'ka uj. Dhe këtë atin qytetarët, e tha edhe zotëri Fatmiri, do të vlerësojnë qytetarët. Edhe unë e them të njëtën, do të vlerësojnë qytetarët a kanë uj ajo. Êshtë një fshati tërë, Pallaticë, nuk ka as pak ujë, Trebosh gjithashtu, Ajona, Ande, Dervend, nuk ka as pak ujë. E kështu me radhë, ne duhet të fokusohemi pak a shumë të projektet cilat... Dhe ju si duhet të zgjidhni këtë problem? Ne duhet të himë
në krye të komunës, kemi projekte se si do të zgjidhim. Ai projekt është? Kemi shumë mendoj edhe investitorë të jashtëm këtë drejtim, kemi edhe mekanizma që nuk janë shfrytzuar brenda komunës aty që është dashur të shfrytëzohen, pasi në mënyrë jo proporcionale është bë ai investim dhe mendoj se komuna e Zhilinës ka kapacitet për ta zgjidhur këtë problem. Thonë qytetarët presin këtë problem prej kur u themeluar komuna, jo prej tani. Kërkesat janë për 96-ës, 2017-ës, njëjtat. Kjo problemi. Do të rishat kishit edhe ju një reagim në këtë drejtim? Unë ta pyes zotni Fatmirin se për në lidhje me kanalizimin dhe ujësiasin. Gjatë ndërtimit të kanalizimit dhe ujësiasave, a kanë pas njerës ekspert të cilët janë marrë me atë, se si, do me thonë, duket një kanalizim kur regulohet, ose si duket një ujësiellës kur regulohet. Zhelina është i vetmi fshat në bot, mund qese, që ujë matësit i ka në fit prej kanalit kryesor. Do me thonë, shpija është 100 metre larkë, ose 200 metre larkë, a ujë matësit është në daljen e kanalit kryesor. Plasën gripi, mbrenda, do me thonë, këndej ujmacit për ka shpia edhe paguin shumë të majme katundarët se ai nuk e din se ka plas gjipi, ai ujmaci e matën ujën se rjetë dikun. Oferta juaj për ta zgjidhur këtë problem? Oferta ime është që krejt kanalizimi edhe pse mund të duket qesharake duhet të bëhet një fizibilitet studimi dhe të regulohet ashtu si duket. Se çdo moment, si tha zotë një blerimi, plasin gjipat, zinjet kanalizimi, këthen në përshpia, plus qka ka qenë ma, qka është ma interesante se është thonë se kanalizimi do të vijë deri të shpia, deri afër shpijave, vend banimeve, ku jetojmë. Ne vetëm duhet të lidhen ati, ajo nuk është e vërtet. Une si bashkëshatari, zotë një Fatmirit, kom paguit 1500 euro ekstra që e kam zjerë kanalin në rrug, plus kom paguit 300 euro donacion, që ka kanë kërku këto për kanalin, për ujin nuk e kom paguit me qëllim, edhe pse edhe për atëm kanë kërku. Zotë një Fatmirit, që të thirur për? Ska përgjigjen për këto punë, për të barë, ka dokumentacion teknikë. Në ba dokumentacion teknikë bëllë për Zhilinën ishe bo më herët. Ka revizor. Puna realizohet në mirë, po si duket, shifni, unë të kështë dita e tretë e debatit. Kemi projekte, kemi programe. Njeni më përmendën 100 milion e euro, shumë që sharakë, ki të qie 3-60 milion e euro, po indajnë, ma mirë indajnë 4 komuna. Saliu pak ma, të them, i njoftuar është me këto situata. Këto si duket, s'kan aspekt haberë se si funksionon pushtetit lokal legislativat, dhe unë kur ju them se si do vinë ato mjete, do jenë me koncesion, se nëse jenë me koncesion, qëllimisht nuk i pjesë ato jenë donacion, për arsia se pëtë jetë koncesion, atër duhet në shto vendmanin vëjmë rampa dhe qytetari, sa e i koncesionerit duhet t'i merë ato para nga dikund, ne ashtu takime që përmendit të këmi pas me qinda, dhe duhet të apaguje edhe kur të shkojnë në shtëpijat e veta, do të thot rrugën koncesioneri, nëse janë me koncesion ose partneritet privat publik. Nëse janë donacion, kush qenë kanë ato që i jep kanë 100 milion, sa gjithë sa është buxheti, gjithë buxheti i Maqedonisë euro, ose 60 milion dhe mandejnë më në fund delë se dhe nga treguen studime. Ne kemi marë më nga i pa fondet, kemi ekipat të specializuara. Mirë po, sigurisht nuk kanë njohuri se ato janë të limituara fondet e IPA programës. Dhe për këtë vit janë kaq, i ndanë Ministria Financa, ose Agjencioni për Përkrahje e Zhvillimit Rural. Dhe ti duhet të aplikosh me projekte deri në 20 milion dinar për dy programet e para, tjetëri është 15. Dhe ne këto mjete i kemi shfrytzu, për rrugë, tash ajo në kualitet as janë. Ka organë, u amaren të drejten, të gjithë janë jurista, doktor, u amaren drejten vetës, u thashe dhe gje. Ngreni, keni të drejtë, ngreni procedura, vla, drejtohi vë institucionave. Zotë i Blerin, fjala për ju? Dhe me thonë, këtu nuk jemi në... Dhe të mbyllim të qartë me ku dhe replika? Në studime, në gjitha studime që kam qenë dhe risot, kam qenë studenti shkëllqyër, dhe nuk më ka thonë asë një profesori se nuk kanë haber në këtë që e thotë. Unë e di shumë mirë sa që ka duhet të themë.
kryetari deri tani shumë aktual që ka qenë që ka haber, që i ka lënë banorët pa ujë me haberin e tij, që i ka lënë pas sallës sporti, një sallë sporti ka, dhe atë ka ndërtuar, po e them publikisht qeveria, apo më mirë them Gruevski. Asnjë sallë tjetër, kryetari ka premtuar, asnjë se nuk ka realizuar. Do kthehemi ke çështja e arsimit, sporti dhe kultura. Sporti, po s'ka sport as pak, mund do kthehemi disa si. Kryetaria i deri tani shumë aktual që thotë se s'kemi haber, po ne ndoshta nuk kemi haber të vendojmë kryetar shtabesh në për drejtorit e shkollave si që keni vënduar ju dhe që e keni aktual kryetarin e shtabit, aktual drejtor shkolle. Ne ndoshta nuk kemi haber të fshehim ka qytetare transparencen e gjitha atyre të hyrave në komunë që kanë qenë, që duhet t'i bëni ju. Ne kemi ardhë këtu për të pas haber dhe për t'i ofruar qytetarve parqe, për t'ju ofruar qytetarve prodhimtari, turizëm, qendra rekreacioni, pasi Lumi Vardar kalon në Përgjelin dhe asnjëherë nuk ka qenë i promovuar deri sot. Lumi Vardar e din gjithë qytetarët çfarë gjendje është, asnjë investim nuk është bërë, çdo herë ka thënë aty, edhe u dash që rikujtoi dikush, që thotë se do të investojmë aty. Domethënë, bloku i dytë i pyetjeve ka të bëjë pikërisht me mirëqenien sociale, pra e fillojmë me ju zotë Blerim, kërkoj ndjes që ju ndërprej, po veçëm duhet të shterim të gjitha temat për të cilat domethënë janë të interesuar qytetarët. Mirëqenia sociale është një komunë e cila e thatë edhe ju ka më shumë se dikun rreth 22.000 votues, të cilët para se të deponojnë në votën e tyre, do duhet të dinë se përse dhe kujt ja besojnë këtë gjë rreth 4 viteve të ardhshme. Zhelina, cila është oferta e lëvizjes Besa për një komunë zhvillimore, për një komunë ku do të mund të jetohej dhe për një komunë të cilën domethënë të rinë do të mund ta shohin perspektivën e tyre? Për një komunë me një jetë të re. Komuna e Zhelinës e thashë edhe gjë në debat me një televizion tjetër, ka një pozitë geografike ndoshta më të mirë Maqedoni, lidh dy qendrat më të urbanizuara Maqedoni dhe ekonomikisht më zhvilluara, Shkupin dhe Tetovën. Dhe ne jemi në mes për çdo biznes apo biznesmen që mund të investojnë në të ardhmen. Komuna e Zhelinës si pozitë, normalisht do ta kish zgjedh komunën e Zhelinës, pozitën e komunës së Zhelinës dhe ne atë do ta promovojmë maksimalisht. Komuna e Zhelinës është një komunë e cila përfshin territori i saj përfshihet nga pjesa më e madhe e fushë pologut dhe ne aty gjithësisht do ta stimulojmë prodhimtarin dhe për këtë kemi edhe kontakte drejt për drejta me investitorë dhe të huaj, po edhe vendas, cilët ajo i ka munguar dhe i mungon komunës Zhelinës, mjafton vetëm të nxitet dhe të stimulohet prodhimtaria, të shfrytëzohen ato toka, kjo do të arritështe në mënyrë shumë të lartë numrin e të punësuarve. Pastaj kemi gjithsesi se kemi projekte edhe për turizmin, kemi kontakte që zotri Fatmiri para pra kishte përmendë 60 milion euro, po atë thash se ne kemi plan me gjithë komunën e Tetovës dhe përreth për deponit që janë, që kemi edhe në komunë Qelinës deponit, të zgjidhet këtë problem, jo ata që kanë deponit të përjashtëm të largëm nga puna, po ata të bashkëpunojnë me kompaninë që ne kemi kontakt dhe kjo kap një shumë 60 milion euro, shepa jo vetëm komunën e Zhelinës. Përveç kësaj, kemi para pa edhe disa qendra rekreacioni, si që thash në rreth Lumit Vardar, kemi Sallarevën lartë, është një destinacion ku që njihet në popull Lumi i Matkës, që duket prej lartë, duket shumë bukur, ka një pamje impozante. Në këtë drejtim, mendoj se ne do t'ju ofrojmë qytetarëve një jetë, një kushte për jetë, për të jetuar dhe për qëndruar në Zhelin. Oferta e Aleancës për Shqiptarët, zoti Rëshat, për miqënje sociale, për një jetë më të mirë në Zhelin. Është e mundur kjo? Po, si tha zoti Blerimi, Zhelina pozitën geografike ka shumë të mirë. Përsa i përket miqenje sociale, unë jam i mendimit se për ndërtimin e parqeve, rrugicave, për të frekventu popullate e Zhelinës dhe Erethinës, për t'i qetësuar nervat, nuk kam bërë shumë hapsirë në komunën e Zhelinës. Se në komunën e Zhelinës hapsira e cila ishte frima
e fshatit ton dhe Dervendit, Zotni Fatmiri, me vendimin e Këshillit të Komunës, pa referendum, pa i pyetur qytetarët, se i ka shitur ato tokë. Dhe nuk di se çka të them edhe të ofroj, kur ne nuk ka përveç lumit vardar, çka tha Blerimi, përreth lumit vardar ndërtojmë ndonjë rrugicë ose ndonjë stazë, formojmë ndonjë pishin artificiale, një pjesë edhe rreth vardari që ka qenë, se Zotni Fatmiri e dimi se ta që fshatarët tonë kanë shku disa herë, mësë të tepërmi për festën e Shëngjergjit, kanë kalu një ditë bukora që trejat e kretë, fshatarët ki ja ka shit dikujt. Ndonjë personi të afërt, por edhe tokat që ka i ka shit në pjesën ka Dervendi, va ka shit shumë njerëzve që i ka pas të afërt. Nuk, personalisht mund ka thirë një herë, edhe për zditi nuk është paraqit. Edhe pse nuk kum dashtu në të blej. Zoti Sali, oferta juaj për... Një ndër arsye që edhe ne kemi hinë në këtë garë në të zgjedhje lokale për qytetar komune, është me thanë që në këto zgjedhje të ndryshohet menaxhmenti i komunës dhe të vijë një strukturë e re e cila do të kujdeset për mirëqenien sociale të komunës së Zhelinës. Me thanë që duhet të insistohet në ato që, e vërtet pse fatkeqësisht, me thanë pjesa më e madhe e rinisëve që kanë emigruar, statistika tregojnë se ka lëvizje të madhe njerëz që drejtohen drejt perëndimit. Për këto, më thonë, për shkaqe varfërisë ose për shkaqe të kushteve të vështira në komunën e Zhelinës. Zhvillimi ekonomik lokal i Zhelinës është një ndër arsyet i cili duhet të stimulohet dhe të bëhet ndryshimi i kësaj mirëqenie sociale në cilën gjendet komuna e Zhelinës. Stimulimi i bizneseve të vogla, i bizneseve të mesme, ndihma kompanive ekzistuese, hapja kompanive të reja. Doktor Reshati përmendi edhe çështjen e shitjes së tokave, do të thonë ajo pjesa shtetërore e tokave. Kryetari i aktuali komunës e ka potencuar këtë se, do të thonë, një shit me ankande publike, me procedura të rregullta, ku ta diun. Mirë po, edhe një ndër arsyet e ka thënë, do të thonë, zvoglimi i numrit të papunësisë nga ato kompanitë ose nga ato investimet që janë bërë në ato toka të shtetit të cilat janë shitur. Unë deshta, ndoshta edhe do më replikoje me siguri kryetari aktual, me qëfar baze, nuk e drejt, me qëfar baze, shembul, ose me qëfar garance kam marrë nga ato kompanit të cilat kanë investu në ato toka që i kanë blerë nga komuna, se do të ndikoje në zvoglimin e numrit të papunësisë. Do me thënë, a ka ndonjë kontratë me ndonjërën nga ato investitor, shembul, se numër, një kontrat ku e obligosh të themi në thojza, e kushtëzojsh që të marë 20 ose 30 vetat në pun, nga Zhelina, 10 vetat nga Grupçini, 5 vetat nga Dëbërca, dhe me thonë njërës, të që gravitojnë dhe jetojnë në komunën e Zhelinas. Kam të drejtë të treve ka një minutë të përgjigje? Jo, njëherë, 2 minutat e juaja, pastaj edhe replik mund të shfridzoni tre herë pa. Do të bëhet shumë të treve ka një minutë, atë do të duhet kretë. Po jo, ju drejtë gjithi drejtuari të unë akuzat dhe... Kjela për ju, zëtë. Po ju të një kena të ju. Do të kopë, mirëqenja, okej, po duhet përgjigje. Mirëqenja sociale, kuptohat që nën kupton të gjitha jo, edhe infrastruktura, edhe regullimi rrugë, edhe sigurimi ujtë për pi, edhe eliminimi vredzeza, edhe kushtet për arsim cilësor, sport, rekreacion, dhe atë që do doja ta theksoj në këtë moment, ta potencoj, pas e që do ndërlidhet edhe me tokat, është zona industriale në Zhelinë. Dhe të gjithë bota jashtë, të gjithë qytetarët, dhe ne falë që asaj zona industriale ishim edhe pjesë marës në fakt edhe të respektuar dhe të nderuar nga ajo Asamblea e Bizneset Evropian me qendër në Oxford, me certifikate internacionale, para 3 muaj, 4 në prill, në Korik, me certifikate internacionale për investime dhe inovacione dhe me flamurin e Evropës për ekselencë në investim. Dhe ne ati kemi të ndërtuar, atë një paramendoni, 4 objekte që kanë investu ka 13 milion, 13.000 metrë katëror, 15.000, me ndani vetë dhe i bëjnë ata punë.
pse duhet bëj kontratë unë me atë se ti ato punësh njerëz? Po ai do punësh njerëz se s'ka çka bën. Patjetër ka ngrit investimin për punësh njerëz. Nuk mund të vendosh kusht. Ai qetë që ka prumë investim investitor. Nuk mundi të vendosh. Jo, jo. Nuk ka të drejtë gjëra, por atë nuk duhet, nuk mund të, për sa numër punësime kështu gentlemanske marrveshje ka, mirë po, ti vendosh kushte një, të them, investitori, një operatori, se sa numër do merë dhe ta kushëzojsh, se mund më sketë të ati profesionin në këtë bëndanim, më së mbikohen për këtë mëndri për së koti, pasi kemi edhe të limitua. Dhe ti, ato, sigurisht, katër, kemi investim të huaj, atje që e dini në anën e Siliqinës. Dhe gjitha jo zonë, unë e kam ditë që dhe ketë aqë trumbetime, aqë zëra, është toka, toka është shitë ashtu, Reshati ka ble tokë, për fatë keqë, bashkë me vlaun tonë, kjo reformim tokës, do të thotë, parcela ju është e përbashkët bashkë me vlaun tuaj, dhe ati jeni duke ngritur investimin, dhe tash nëse na drejtim, ke qeni kush zuar për të qka thuj e burë, se as ti as dikush qjetër, e thash publikisht edhe në Zhelin, edhe sa i përket asaj zone, thash, ne gjithkund të jashtë kur futen në Zhelinë. Dhe edhe vetë thoni se do bëjmë zhvillim ekonomik. Regjia edhe një minutë, edhe një herë pa. Edhe vetë thoni se do bëjmë zhvillim ekonomik mbi ato toka, nëse nuk mendon bujqësi. Do të thotë për të ndërtuar një ndërtesë të madhe për një prodhim. Tash leje ndërtimi dhe prodhim dritareve me investim gjerman që bën ai Strimnicës. Leja e 6 me radhë për flas për kapitale, se janë 20 leje tjera për investime. Dhe do të ndërtosh mbi një tokë. Sigurisht që nëse nuk gjemë private, në dhe shbi tokë shtetënore. Se për këtë qitjes tokave, sigurisht që duhet të adini se për atë ka komision, planit urbanistik që të bëjë referendum në Zhelinë, për planit urbanistik e doktor Reshati, banim ju me ndoj, ndoshte keni herët, për të bëjë një plan urbanistik, ka debat publik, ka propozim plan, thiret 20 ditë, mërë të e ke pas shpallu në televizor, se për ndisha e plan nuk kalon, ta është a ka pas, a s'ka pas, unë me të vërtet nuk mund të bindi për gjona elementare, për të kalon një plan urbanistik, ka të shpallu një 20 dit, 10 dit, sa është atje, në di me diume të televizore dhe një të shkrua. Në ka periud 15 dit, ku qytetarët shkojnë dhe japin pëlqimit, vlerësimet, ankesat e veta për ndryshime. Ka komision që i trajton ato ankesa. Dhe plani urbanistik, më në fund, ka kalon 100 procedura, kalon transport dhe kalon në këshillin komunal. Andaj, të thuhet se nuk kemi pyetur ne, pra të zonë, është shit, fundi fundit ka pas procedura se si është shit ajo to, këtjeni të rahat shumë. Ka qenë në sektorin për krim ekonomik të rtof, ka pas kresa kërë themun drejtoj se ata janë të obliguar, dhe kanë ardhë dhe i kanë marë. Më në fund, është avokati i popullit, i cili thot se kjo tokë është shit në bazë të procedurave ligjore, nëse nuk është shit, ka obligim, atëherë duhet kthehet prapë dhe i merret, edhe ngrihet procedurë nga vetë prokuroria. Kjo prandaj mendoj se do ishte në të mirën tuaj, në mirëqenjen tuaj, hajtë të regoni programet, që kanë këtë fshatë, që kanë atë fshatë, që ka o bo, u thash edhe pares, ma herët, do vlerësoj po apë i bura. Ato toka janë toka qytetarve Zhelinës, asë Salia i Dinit, asë Fatmiri Zairit. Edhe mendoj se ato toka, unë mendimi... Si mendoj se atë drejtë Fatmiri Zairit të shetë vetë? Që se më ngre procedurë? Unë mendoj se qili komunal i komunës e Zhelinës është dashtë të organizoj një referendum, ku do të deklarohen qytetarët e Zhelinës, në përgjithë edhe të komunës e Zhelinës, sa janë përshqitjen atyre të kamunës. E kjo dëshira jote, dhe në kërkujë. Një minut, do me thanë për kundre replik, si pas jush, mendoni se është bërë e gabuar që janë shqitur ato toka? Ato toka është normal që janë bërë e gabuar për shumë arsije, për një ndër arsijet është se ka pasur reagime të ashpër nga qytetarët e Zhelinës, flas për fshatin e Zhelinës, e pasaj edhe të komunës në përgjithësi. Edhe mendoj se kryetari komunës, si organ kryesor i njësisë dhe vetë qeverisës lokale, dhe me thënë komunës, këshilli komunal, gjithashtu organi rëndësishëm, është dashtë të koordinohen mirë në këtë drejtim, të organizojnë një referendum në nivel komunal ku qytetarët do të deklaron a janë apo nuk janë përshqitje në atyre tokave, se përveç asaj ti është bërë edhe degradim i mjedisit jetësor, dhe degradim i ekologjisë në shumë aspekte. Në nëse është gabim që investit hapje e zonës ekonomike? Hapje e zonës lirë ekonomike, në më thonë, nuk thonë se është gabim. është hapje e zonës ekonomike. Mirë po, ajo qështja, mënira, transparenca, nuk është kërkundi, në më thonë, atë aspektin e shqitjes atyre tokave. Edhe më e rëndësishme është hapje e referendumit, deklarohen vetë qytetarët, a janë për shqitjen atyre tokave, fundja janë tokat e tyre, tokat e komunës e Zhelinës, tokat e fshatit Zhelinës. Do t'i blerim? Askush nuk thot të zhvillohet një zonë e lirë apo zonë industriale apo ekonomike. Askush nuk është kundër, se është çmendurit që të kundër dikush. Gjithë paraforësit edhe, ndoshta,
mënyra se si ata janë shitur është jo transparente. Se ka pas kesh përdurimi, i ka thonë këtë i qka Fatmiri ti ka boat me makuzuan mu se kam thonë këtë i... Jo, mërë zotëri, ata toka duhet të kishin qenë transparente, më transparente, në qëse ke pas transparentës, vetëm për ata i starët tu që i ke pas aty. Zotë i blerim, jeni pak, juristë, ta thonë, vetëm, si shitet një tokë shtetnore, a mund të të tregu? Leta thot fjallën... Ata toka nuk kanë qenë të krejtë, të them, të komunë në Zhelin, kanë qenë të bashkisë lokale, nështë më shumë të fshatin Zhelin, dhe ne duhet krijojmë mekanizma të gjejmë që një pjesë atyre të hyrave, që nuk janë transparente edhe sot, t'i takojmë bashkisë lokale Zhelin, fshati Zhelin, që nuk kanë ndodhë, dhe ne do t'a bëjmë këtë, do t'i gjejmë mënyrat, do t'i gjejmë mekanizmat, se si t'ja kthejmë një pjesë, bashkisë lokale pasi ato toka janë ta pjesa më e madhe është bashkisë lokale. Do t'i Fatmir, përgjigja juaj, dhe ta mbyllim këtë. Përgjigja ime, pa tjetër të më lejoni pak. Bashkësia lokale para nuk është organ juridik që të posedon pronë. Nuk ka asgjë llogari, as ka të drejtë të posedon pronë. Aq më keq, më vjen më dhimbset sepse Blerimi deklarohet se është jurist dhe magjistër dhe që këtë e thot Blerimi. Do shta doktori mund mos i din këto procedura. E dyta, për të shqit një pronë, sakt janë të precizuara regullat me liqë, për tokë, për shtëpi, 20 ditë duhet tjetë shpalur në ankant publik, për tokë, për biznes, duhet 30 ditë të jetë shpalur në ankant publik, e shpalur në mediume dhe në gazeta, në shtipin. Pas asaj, lajmërohen qytetarët cili donë që të blej, lanë përqindjen prej 10%, ka komisioni cili ka dhënë provim për shqitjen e toka. Pas paraqitjes së qytetarëve, u caktohet data e aukcionit elektronik. Aukcioni elektronik mbahet me një datë të caktuar, me një orë të caktuar brenda gjysore, dhe pastaj nëse ka arritje të çmimeve vazhdon edhe më të qe. Çmimin fillestar e cakton qeveria. Pas kësaj procedure, bën kontratë me komunën. Prej këtu, pasi bën kontratë me komunën, shkon në noter. Dhe pas noterit, noteri është obliguar që ta çon te avokati i popullit. Dhe në qoftë se kjo procedurë nuk është respektuar, avokati i popullit e kthen pronën dhe kryetari të komunës i ngrehet procedurë për keq përdorim me tokën se nuk ka shitje drishe tokës. Mvjen keq zoti Blerim. Procedura në rregull mund të jetë, nuk është. Ama pa tjetër të jetë, jo mund të jetë. As kush nuk konteston procedurën. Ta dëgjoj një herë zoti Reshati. Ama as kush nuk konteston procedurën. Nuk ka transparencë tyrave sa ka, as qytetarët nuk e din tyrat asaj zone sa sa janë. Në bazë të ligjit për informim publik, do më thënë, kryetari komunës po është obliguar që të jepë informacion për çdo lloj pyetje. Zoti Reshat? Unë me sa di, toka shtetnore dhe në Shkup shitet me 1 euro për metër katror. Po? Në Zhelin janë bërë disa ekzibicione, ti themi, se dikujt që ka e ka pas tafër, zotin Fatmiri, ja ka shit 1 euro, mandej e ka ndru ligjin, e ka pru 13 euro. Une, që ka thot se une kom ble tokë, unë nuk kom ble tokë, atë ma kalon prindi im atë tokën. Vlau im ka ble, se jemi bashkati, ka ble një piesë. Pa atë e ka paguajt 13 euro. Me ligjë, ajo nuk do të paguajt 13 euro, se ajo është bashkangjitje e një pjesët të tokës shtetnore, tokës private. Ajo shkon, ajo është vetëm 1 euro, jo 13 euro. Vlau e ka blerë. Une nuk e një jetë nuk e kom bëhat punë edhe nuk e bëjë. Sikur edhe pa paret ma japë. Atë me gjithë. Qëka shpo? Okej, po, fjallë për një. Ka shqitje tokës në përmenta kandit publik dhe ka shqitje tokës me reformim. Kur pronari posedon 30% të parcelës, pjesën që i duhet për një projekt, duhet të bëjmë reformim. Nëse, në atë vend, që vlau i doktor Reshatit, bashkë me Reshatin, kërkojnë të ndërtojnë objekt punë, salon, ku ta dija që, të okej të dasmëve, do të destinimi për atë tokë duhet që të jetë objekt punë. Toka për industri të ledhe dhe jëndotë se në bazë të ligjeve, qeverisë pensionistë nuk i cakton komuna, është 1 euro. Për tokë për banim është 110 dinar startin në aukcion elektronik, kurse toka për reformim në parcelën konkrete është 800 dinar dhe ajo është fiks. Dhe atë shmime cakton qeveria Republikës Maqedonisë dhe ajo parcel nuk del në ankant publik, vetëm që bëhet marveshje dhe i shitet, pasi që me plan urbanistik është para pa që të ketë reformit. Tash,
Nëse këtu nuk mund të mbaj leksion legislaturave, nuk jam ai që ndroi ligjet. Zotë Veçati, vjen keq, ama do duhet të lexoni sinqerisht. Çfarë në shkup shitet një ne dëgjojmë edhe në kandidat për kryetarin, të lutem mos më jarmë të erdhi si flet tash. Kryetar gafën atë jemi ne pse shkup pse në sërmis të pagon për ujë. Pse në shkup nuk shitet 30 euro, po në Zhelina shit 30 euro. Ndoshta edhe 100 është shit shkup, ku e din ti? Jo. Kalojmë në bllokun e dytë, në fakt në bllokun e tretë të pyetjeve, po zoti Reshat? Po. Do me thonë se edhe në shkup, unë e kësha pyetë zotin Fatmirin, a vetëm sa njerëzve të vetë të afërt u ka shit toka në pronsi të fshatit Zhelin? Thoma më bërë. Të mi tregoje me emna. Se unë i di shumë mirë. Thuje cili ka është e aja për dimi që e ka marë. Që i din thuje ti? No, jo, unë i di shumë mirë. Po thuje. Po thuje më shpet. Shumë mirë i dimi. Po thuje. Jo. Okej, për këto gjëra, do me thanë, do duhet disa gjëra që ju t'i zgjidhni në mes vetë. Jo dhe ka argane, kam thonë, se ditë se lodhen. Nuk jam të tema debati. Bloku i tretë pyetjeve ka të bëjmë një temë që shumë e ndjeshme që është e arsimit. E them, është ndjeshme sepse aty fillon brumëzimi i gjeneratave të reja. Çfarë është bërë dhe çfarë planifikon të bëni ju si kryetar i ardhshëm në qoftë se e fitoni drejtimin e komunës edhe për një mandat? Do të thotë, trashëgova 4 shkolla në rajonin e Dervendit, ku thonë, ku 10 vite nuk ishë ngur një gurë në për shkolla, apo 15. Në shkolla në Kapazhdol, në vendbanimin e Blerimit, e ndërtuar komplet e re. Në Merov, e ndërtuar komplet e re. Gjithë ishin në Baraka. Në Novosel, e ndërtuar komplet e re. Në fshatin Qiflik, të ndëruara dritaret, në përmjet Bankës Botërore, dhe disa investimet vogla mbrenda rreth linjës. Në fshatin Grupçin, flasë për vendimet e Dervendit, 120.000 euro, ndishme në zemja qendrore, dhe gjithë rekonstruimi i brendshëm i shkollës. Para prakish, bashkë me shkollën e Qiflikit, u ndërru qatia dhe dritaret e shkollës në Grupçi. Në fshatin Lërc, u bon zemja qendrore dishme. Do të thotë, këto shkolla e Lërcës dhe Grupçinit, tani kanë kalu në Bankën Botnore, thash, si projekti përbashkët, bashkë me të pallaticët, që duhet të lihen jashtë, në Lërc po ashtu, dhe të ndërtohet një pjesë e dëmtuar e pullazit, dhe në pjesën nalt, më duhet që të ndërtoj shkollën e Cerovës të re, thash, në rikonstruimi shkollës në zjerim, fakt, se është bërë drejtoria me emrin dëshmorit në Qiflik, dhe në Rogle, po ashtu është drejtoria, pasi që për një arsim cilëso, vlerësuam se 13 dëndanime me një shkollë, me një drejtori, ishte në form e mos njëkës së një mos arsim cilëso. Vazhdojmë, kemi projekte të përfunduara edhe për Cerovë, ose në përpunim e Sipër, ose edhe në Rogle i përfunduam, në ku sa shkolla tjetër që është e pandërtuar, në Cerovë është në ndërtim e Sipër, në Qiflik projekti i përfunduar. Dhe vazhdojmë edhe për këtë ditë për lirin e jashme, projekte që në edhe me leje ndërtimi, pasi nuk mund të aplikojsh ndryshe në Bankën Botërore për kredi. Sa i përket sportit, atë që parashifet një salë sportive, në Grupçin, i kom sakti dhe dhe të i publikoj. Kalojmë në blokun e 4, të kemi kulturën dhe sportin bashkë. Jo, shkollat po është atër, s'ku të dhejti them ma, u krej. Okej, hajde. Ska, jo, nuk, me të vërtet, nuk është problem. Do të publikoj. Do të publikoj. Asku nuk të dhe i sot, dhe më thonë, do të kemi parasuj se kjo qeverisje ka qenë 15 vite në pushtet dhe 8 vite dhe një vit u themu shtua 9 vite në komun. Dhe kër i kemi parasysh këto, themi se është bo diçka, dhe pse në këto fshatra që i përmend zotriu, gjithmonë ka fitu bodi atje, dhe në fund diçka, edhe është bo. Mirë po, ajo që sot i duhet arsimit, përveç godinave, oferta juaj, është, jo, duhet pa qëtër të them këtë, është depolitizimi, duhet hiqen duar nga politike skajshme në për shkollat e komunës Zhelinës. Në dhe ne, duhet t'i heqim urgentisht duart njerë t'a depolitizojmë shkollat. Mos ketë ashtu drejtor cilët thirin telefon si që më lemruan dje, duhet pa tjetër arsimtarve vë thonë të vinin të ubim e këshu me rafë. Më thonë, kjo duhet ndalet repsisht. E para, e dyta, në gjitha shkollat, ata kompetenca që i ka komuna, ne do të bëjmë trajnime, do të nëzitim, dhe me thonë,
garën, leximin, dhe do të bëjmë që të ketë një depolitizim, një garë që neutrale, të them, për arsimin që të ecim para. Kemi modelin komunat Maqedonase, nuk them të shkojmë komunat evropiane, komunat Maqedonase që janë Maqedoninë shkup, kemi marrë disa modele prej atje që ne kuptohet në bazë kompetencave që i ka komuna, se ka kompetenca shumë edhe Ministria Arsimit, do t'i aplikojmë aty, bashkarisht do të bëjmë një atmosferë, them, tjetë garuese, shkencore, ashtu si që na duhet neve dhe jo si që e kemi tani. Ka shkolla tjera që ka investuar edhe ambasada që nuk i përmend zotri Fatmiri, nuk jam bo kret nga komunat, ka investime edhe nga... Cile? Ju e dini mas miri, ka investime qatia edhe në Dëbërc, ka edhe në Vosel, ka... Pastaj qështja e emri shkollës që e thatë në Qiflik, dëshmori e ka emrin tjetër kund, shkolla ku është në Qiflik, duhet të tashihni më mirë, zotri, se ajo shkolla ti nuk i plëcon kushtet e hapsires, pasi nuk ka të drejt, prej në filim është palë në mënirë jo ligjore, puna qështja e shpallës drejturi në atë shkollë, pasi e shkolla ka probleme pronën, ju e dini më së miri, dëshmori nuk e ka vendin atje, pasi dëshmori e ka vendin më një vend tjetër, dhe është dash ju në mënirën e ndarjes shkollave e keni bënë mënirë në baza, mos them, partijake, po e keni bënë në baza që nuk është dash bëhet pak më mirë. Ju këtë, për këtë e dini më së miri se kë nuk është edhe funksionale. Në qofë se unë vi në krijet të komunës, përsa i përket arsimit, se zotë një Fatmiri tha kom dërtu shumë shkolla, unë do të formoj një ekip e cila do të shkoj në të gjitha objektet shkollore dhe do të vlerësoj cilësi në ndërtimit aty në shkollave. Jo i mendimit që der vendit i duhet edhe një shkollë e mesme, do të mundohem me kapacitetet e mija, që edhe ata bëj, i duhet një qerdhe për fëmijët, mëse paku një qerdhe për fëmijët, po edhe për fëmijët me hendikep, se ne kemi edhe fëmijët e hendikepuar. Që edhe ato të ndjekin një farë shkollimit të kjo një farë edukate, se dihet në përfshatë nëse si jetojnë ata. Gjithashtu jo me dhe kundër depolitizimit, do me thonë se mire që ki zotni Blerimi, se unë e marë shembull shkollën e Zhelinës. Në shkollën e Zhelinës janë të punësuar një grupe familjare. Do me zotni Fatmiri e ti shumë mirë. Ato kanë sot shkollë dhe ne duhet t'i punësojmë se janë një familje. Unë nuk do të kësha thonë. Unë këmë të regojsh kusho pa punë. Se, jo, shkur. Ato, jo, nuk jem nëjë. Qëllë arsim ta që ka deklamohë që pa punë në gëllë. Ti zotni i din shumë mirë. Jo, me mirë, nëse nuk është një mirë të akuzës, ma thuj, kusho është pa punë në gëllë. Zotë i fatë mirë, le të dëgjojmë dërin fund. Po, po. Qëfë se unë i jem nëjë, ato do të ofendohen, ti i din shumë mirë. Po, mund të thush se Reshati punon familjarisht. Unë punoj familjarisht me gjersën time, ja i paguj krejt tardunat, edhe shoqen, edhe vajzën, mund të thush ashtu. Amën në shkollën e Zhelinës ka familjarizëm edhe nepotizëm pa masë. Zoti Sali, oferta juaj për një arsim më cilësor? Qështë i arsimit edhe vetë, aty është një ndërqështë shumë më të ndjeshme në shokërin dhe rrethin ku ne jetojmë dhe veprojmë. Sa i përket çështjes së arsimit, do të filloj pitë një pikë që është mjaft e rëndësishme te cilësia e kuadrave të cilat japin mësimin apo janë bartës të lëndëve nëpër ato shkolla fillore në komunën e Zhelinës. Do të thonë do të intensifikojmë kontrole pedagogjike edhe nëpërmjet inspektoratit të arsimit që të bëhet një farë selektimi i kuadrave dhe secili kuadër do të thonë të jetë kompetent për lëndën të cilën e ligjëron apo e udhëheq. Përpos kësaj çështje infrastrukturës në për objektet shkollore është një çështje mjaft e rëndësishme sepse fëmia, domethënë, ka shkolla ende ku mungojnë nxjemje qendrore dhe duhet nëpërmjet bllok dotacioneve nga Ministria e Arsimit të intervenohet nëpër ato shkolla, si të është shkolla në fshatin Pallatice, sepse është një shkollë që nuk është ndërtuar shumë e vjetër, të themi mirë, po ka nevojë për intervenim në infrastrukturë, thjesht në ndrimin e pollazit edhe në ndrimin e dritareve, gjithashtu edhe në shkollën e fshatit Trebuash, domethënë, duhet të ndrohen të gjitha dritaret e asaj shkolle.
përmend çështja e ndërtimit të katër shkolla, pak edhe unë do të kthehem te ajo pjesë se ishte një çështje e rëndësishme se deri diku edhe unë kom pas të them një farë mënyre gisht në atë se ato shkolla duhet të ndërtohen. Në vitin 2007-2008 to tre shkolla, Merova, Novosela dhe Kopaçindolli kanë qenë plan program të Ministrisë së Arsimit kur Ministrinë e Arsimit udhëheqte Partia Demokratike Shqiptare. Dhe tash me ndryshimin e qeverisë normal që ra hise dhe ti vazhdoje kryetari aktual dhe ti ndërtoj ato shkolla. Për posa asaj ishte edhe çështja e ndërtimit të sallave sportive, ku vetëm një sallë, atëherë ishin plan tre salla sportive që të bëhen, një në Trebosh, një në Grupçin dhe një në Zhelin, u ndërtua vetëm Zhelin, domethënë disa salla tjera u humbën, se ku shkon zoti e di. Emisioni ishte i konceptuar që kandidatët cilët garojnë për zgjedhjet vendore të përplasojnë idetë dhe formën se si mendojnë që ta qeverisin komunën. Megjithatë, domethënë debati shkon më shumë me akuza drejtuar kryetarëve aktual dhe kjo nuk është vetëm me komunën e Zhelinës, por me të gjithë. Zoti Fatmir, ju ishit më i thirrurin. Keni të drejtë kundër replike. Po sigurisht që po, pasi drejtohen akuzat. Ja tash thot kanë kaluar 2007-ën. Shkolla në fshatin Kapaçdoll është mbi 50-60% financimi komunës vetë. Atë që dështë të përmendje blerimi kur e pjeta se dikund të kanë bëhen, do të dhe qendra maqedonase për bashkunim dërkomta, ka një rreth një treta në përmjet ambasadës Zvicrane në Novosel, ka kofinancin komuna, Ministri Arsimit. Në fshatin Merov, po ashtu. Thot, nuk ka të bëjmë atë, sala sportive jam dhe akord, e ka qenë program për më herët, para se unë të jem kryetar, por u realizua në kohën kur unë jem kryetar. Tash kjo pjesa tjetër që të thoni... Nepotizmi? Nepotizm, në përdorim fjalë konkrete, në Zhelin, sinqerisht u them, ka vetëm për grup klasor edhe një e papunësuar. Nuk ka të diplomuar së rëshatë e filet të tjetër, i cili është ajo të shkolla të Puçës Hasbititi, edhe një arsimtare që kam betë përmësuar dhe po të kërkohet do të marim nga i vendbenim tjetër, nuk ka në grup klasor. Mirë po, të thuash se do verifikoj diplomën e dëkuj, e dikuj, një konë neve si mjek komora, do të që të nga bënë, jo, nuk thash se ju thatë, sa dikush, të verifikoj aftësit profesionale, është fyrje e artirë arsimtarve që edukën generatës. Jo, sinqerisht ju them, neve një vit komora e mjekve do të që të bën vlerësimin e gjithë mjekve në Maqedoni, ku shep atë drejt dikujt që të bëj, ka inspektorat, ka organe, dhe inspektorat, ka shkelja, të mirë po, tash, din se ki arsimtar, kjo dhe ka të krime biologina, jep gjuhën Maqedone. Është ofertave, zotis Sali, është biolog jep gjuhën Maqedone. Në shkollën tuj, janë bërë gjithë të gjithë edhe sanitarë dhe një dhe kanë betë dritarët dhe janë në plan programin tim. Po mos nuk e fiton komunën veç me Treboshin, ke 17 shkolla. Do të thot, unë i kam marrë të gjithë shkolla, 4 të ndërtuara, 6 të rikonstruara komplete dhe në ato di du të kështu, 3 shkolla të reja, edhe bile ku ka edhe 30 vota që i përmendi blerimi, nuk ka edhe 30 në shtepër, shkaku shkollës e dëmtuar, ka qenë që mos i tërmeti ishte dëmtuar, nga tërmeti që mos do të një aksident, unë këmohë luft për Ministrinë e Arsimit, që shkollën e shtetës e për me të ndërtoj të parë. Me gjitha te... 9 vite. Po edhe 4 qira, o burë, edhe 7 qira. Jo, 7 qira, më falni, se nuk duat të shkojmë në debatit ta, se nuk kemi jartë në këto inspekcion. Po të rego opcionin tonë, be burë, të thuj qka do bësh. Përveç depolitizimit, thuj. Po politizimi jo problemi kërësor. Përveç depolitizimit, e tha. Po se keni bo politizimit? Mirë dhe ti me ndonë. Po nuk me ndojë, është ajo. Ojë tosh. Pse nuk themu në despolitizimi, po themë depolitizimi. A ta thash, ama ma ulish nivelin, zotë i blerimi. Ta ulë nivelin. Ma ulish nivelin se zonja e juaj të cila katë të kshaqin, unë politizuar. Kje keni gjenda puna pse i nga mdesa. Unë e kam pranu, mor bu. Jo, unë, po e ka pranu shkola. Jo, e ka pranu diploma e asalu, e keni pranu. Po jo, 4-5 vite ka punu. Dhe në qëfë se politizimin e ke individualizu, vetëm me mos shkurjen në punë. 5 vite, 7 vite ka punu, momentin që u bëna antari, besës ju e nëzorët nga puna, së më rëndësia jo. Kur është pranua? është pranua në kohën që unë kam menagjume këmëna jo? Kur sa më kënë besa pranua?
kur Rojna Besa ma nxorret me një pastremore. Falënderit. Nuk është tema juaj. Nëse je jurist, ju lutem, ju lutem. Pse? Pse nuk shkojnë punë atësh? Ju lutem, ju lutem. Tash tema edhe do një politizim e arsimit. Kush organizon drejtorët që kanë telefonin? Ta orientosh për një drejtor të ajo që nuk është punë. Kryetari i shtabit, i PD-s është drejtori shkolle. Ash niveli i ulët. Tash kjo sinqerisht u them. Është jashtë kretën e kornizave. Komuna Zhelinës i duhet një nivel tjetër i arsimimit dhe duhet ta bëjmë këtë gjithë së bashku. Nuk them se unë e kam shkopin magjik, do t'i bëjmë krejt, jo. Ne gjithë së bashku duhet bashkëpunojmë. Unë ja jap fjalën deri këtu, se shihet sikur ne kemi ndonjë konflikt. Jo, nuk kam konflikt me askan. Unë nesër do të vi, që ja unë publikisht e them, do të vi, nëse bëjmë kryetar komune do ta konsultoj për gjërat që duhet konsultohet. Ja, ekip konsulentë është apo? Jo, publikisht, nëse duhet ta konsultoj do ta konsultoj. Por për atë që duhet i them se është kritik dhe ajo duhet pranohet. Dhe ne duhet ecim në këtë mënyrë, duhet frymojmë dhe në këtë mënyrë duhet mendojmë. Se nuk duhet ne kemi inatin mbas tjerave. Komuna Zhelinës si duhet? Vetëm pyeta, përveç depolitizimit që mendon se është. Zotri, për programin jam të fol tash. Po lejoni ta rrugë programin. Po i mbrojmë ta rrugë programin. Domethënë, Komuna Zhelinës ka 30.000 banorë. Ne duhet bëjmë një kërkesë, nuk them se do ta bëjmë patjetër, se është ndërlidhet edhe me kompetencat e Ministrisë së Arsimit, zotëri Salive e Dit. Na duhet një shkollë mesme në Komunë Zhelinës, në Zhelinë. Në Zhelinë. Parë si Zhelina i plëcon dhe më shumë, është ma e gjërë me hapsirë, i plëcon kushtet, dhe ne ati do të shohim, nuk them se e dim ku do bëhet, do të shohim kushtet, por me rëndësia se bazë banorve që i ka, i duhet një shkollë mesme, i plëcon kushtet, dhe ne do të bëjmë këtë me kretë ekipën që e kemi rreth vetës. Në këtë drejtim, unë dhe vetëm ndimoj? Do të dy parcele i ke për të para për shkollë të mesme, një të zona industriale, por në pjesën atje që është edhe shëndetësi sekundare. Unë falenderoj për këtë. Ja, të ta informoj. Do të planin për stik, po të shikosh dhe të shohësh. E ke planin dhe e gjenë parcelën, dhe tjetra është e zira e vendit e vjetra në Zhelinë. Do të thotë, me gjithate, studimi për këtë është bërë, dhe në bazë të numrit të nxënësve për momentin Ministri i Arsimit nuk financon sepse numri i nxënësve në shkollat e mesme nuk i plotëson kushtet sa janë atje ka dy paralele katër gjenerata dhe nuk del numri i nxënësve del më pak se sa që Ministri i Arsimit ta financon. Por dhe shkollë private ne jemi të hapur, ka edhe parcelë para par. Po të kërkon dikush mund kur të doni të hapim. Ky debat është i hapur, domethënë ndoshta dikush nga investitorët për hapjen e shkollave private të cilat funksionojnë. Po zoti Sali, një minutë që i për ju dhe mbyllim këtë. Ke kuptoi krijetori aktual kur thash të çështja e kualifikimit, domethënë të kuadrave brenda në përshkolla, nuk thash un verifikim diplomave, mirë po thash të bëhet sistemim. Jo, sistemim i kuadrave, domethënë secili të jetë bartës për atë lëndën për të cilën është i kualifikuar. Se unë të potencova edhe thash në mes fjalëve, se kje biolog që jep makedonisht, lëndën në Makedone. Se ju? Të ne edhe në shumë shkolla tjera. Kje, dhe me thonë, nuk i njënë përcaktume, ashtu se të duhet. Ka qena ke, thumë atësili. Por nuk është që është përmendi me emna personale. Por me enda morbur. Nuk kemi, unë të thonë pas të studios me enda morbur. Në qëfë se kujdesës për arsimi, unë të thonë pas studios edhe merë masa atërë, me thonë, të përderi sa je në qëfë se kjenë kompetencë. Me thonë, duhet kualifikim në atë aspekt, jo verifikim diplomat. Se ne kemi fëmijë në për atë shkolla, kemi se cili ka fëmijë dhe vetë që marrin mësim, marrin edukatë edhe të më thonë nga një biolog të më djatë lëndën e makedonishtë së është diçka. Një segment jo më pak i rëndësishëm është kultura, zhvillimi i kulturës dhe sportit veçanërisht tek të rinjtë, me që vjen mirë që në studio kam dy mjek, të cilat e dinë rëndësinë e sportit dhe sidomos kjo gjeneratë e re e cila zhvillohet në rrethana të kohës elektronike, sikurse është lënë kjo pas dore. Ofertat e juaja sa i përket zhvillimit të sportit në komunën e Zhelinës. Për... Jo që është lënë pas dore, insistojmë dhe jemi të vendishëm se për devijim të rive nga varshmërit e ndryshme, tani nga, të themi, rrugjo të hieshme, ne duhet së më tepër që të investojmë në këte, dhe kuptohat, unë thash, nuk patandoj shkop magjik që të i bëjt gjitha me një herë, aq më tepër, kur edhe tatimet në pronë, edhe atë gjisma e populatës edhe nuk i paguar. Me gjitha te, një salë sporti bukur e mirë që mund të shfrizoj gjithë komuna e Zhelinës, askuj nuk është ndalu, as nuk mund të ndalohat, një them fush sportive për futbol të matë, bile ekip tash këtë formu vendbanimi lërcës, a mundemi që para dy muajsh që të luen dhe i organizova, i sistemova, që të ndajnë orare.
Në për shkollat fillore në Dobërc, në Ozërmisht, ka të ndërtuara në këtë Merov. Në disa vendbanime tjera, mungojnë shembull në Novosel, është si përfaqja shumë e vogël, ka projekt për duhet rreth 80.000 euro që muri të ngritet, që të bëhet një si përfaqje për ndërtim të fushës së sportit. Dhe sa i përket organizojmë rregullisht krosin pranveror, stimulojmë të rritë. Kemi të formuara klubet sportive në përshkolla që u kërkuan nga Agjencioni për Sport, Rini dhe Kulturë, dhe vazhdojmë që në aspektin e stimulimit të sportit, po edhe të kulturës, me qendrat rekreative, me shoqatat të stimuluara, kultura artistike, ju kam ofrua bile edhe zirë që ta formojnë, edhe sepse në komuna vetë nuk mund, por në të interesuarit, gjithmonë kanë gjithë dhe kanë përkrajnë dhe po të duan, si që në formu tani do shoqatat e qeveritare, që të edhe zirën edhe të punësumat dhe gjithë argjimet të mbuloj, që shoqatat kulturistike të promovojmë lerat, rreth objekteve kulturore të ura e gurit, janë bërë investime, që monumente që i kemi qira dhe kështu mëra. Zoti Blerim, oferta e Lëvizjes Besa si kandidat që vini nga Lëvizja Besa për zhvillimin e sportit dhe kulturës në komunën e Zhelinës. Unë përveç në universitet që kam kaluar 6 vite, kam punuar edhe në klubin futbolistik Shkëndija, ku kam qenë pjesë një shampionati atje, kam qenë sekretar general dhe kam eksperiencë ka drejtim. Do mundohem që ata eksperienca që i kam atje, që i kam pas atje, me disa kontakte që i kam ende të investojnë, dhe ja ato veç i kam bërë atë kontakte, ja janë të gatshëm të investojnë këtë drejtim në klubin e Zhelinës që ekziston sot, po i pse jo dhe të hapen edhe mundësi tjera për klube tjera, pasi bisedohet për 30.000 banorë, dhe pse nuk janë pjesa më e madhe them në Maqedoni, për sëri ka nevojt madhe për rininë, për t'ju mundësuar hapsira, pasi hapsirat janë, them, minimale apo zero, ka disa, them, fusha sporti, por ato janë të betonizuara, janë me beton dhe nuk i plëcojnë kushtet për trajnime e këshumerat, për t'hap një mundësi e gare e sporti. Duhet me u kryo disa tjendra vrapimi, që ne kemi para parë dhe Flumit Vardar dhe rinë fshatin Stremnic, dhe një, po kjo nuk është e sigur dhe kam pa qëtë ta them se nuk është e sigur, po do të mundohem që të bëhet e sigur edhe në pjesën tjetër të Dervendit rreth një lumi që kalon ati që bëhet një qendër vrapimi, qendër rekreacionin, në më thonë që duhet koncentrohemi më shumë është lumi Vardar, pasi atë kemi pasuri natyrore, atë disa stacione kemi para pa gjithë kanë qenë edhe kryetari me një delegacion në Sloveni. Një ndër ata projekte ka qenë edhe kjo, Arti Future ka emrin një institut sloven për projektimet zhvillimore dhe turizmit, që hinë këtu edhe sporti edhe gjëra tjera. Sportin kajak ju e kenit njohur, komuna e Zhelinës me thonë është duhet jetë njohur për këtë sport, pasi disa stacioni janë para parë edhe në këtë lumë që të rinis të ju ofrohet edhe ki sport. Thonë jemi në shumë projekte të tila që mendojmë se do t'i realizojmë pasi kemi edhe mundësit, kemi edhe kontaktet, i kemi edhe, është edhe momenti, është edhe koha. Do t'i Reshat? Unë do të mundohem ta reaktivizoj shoqërin kulturë artistike në Zhelinë, cila ka egzistu për para, por tash nuk egziston ma. Ne dim se në përmjet kulturës njerëzit ofrohen, njihen, po edhe gjatë lojnave bëjnë sport i cili ndikon në zhvillimin e trupit të tyre, mendjes të tyre. Jam i mendimit të ndërtoj edhe një objekt për kulturë, një shtëpi kulture, po jo aqë gigante si në për qitete, po një me që ti plëcu e kushtet, ku të mlidhen të rritë, mendoj që të aktivizoj klubin e sportit, të cilin Zotni Fatmiri njëherë ka hapë, por më ndej edhe e ka shujtë. Pse e ka shdukë, pse e ka shujtë, nuk e di. Sa i ka qenë, duke se me marveshje ka qenë ligën e dytë, tretë, që të kalojnë ligën e ditë, është në? Ma naltë, pak është ma naltë. Ama ndërko, janë dhënë disa të holla, atë i qaj komunin informata, me 20.000 euro, 25.000 euro, njërësa janë hargju ato, ka egzistu klubi. Në basë kur janë hargju, klubi është mbëjë dhe nuk egziston ma.
Unë mendoj që atë klub të aktivizoj, që të rritë të mlirën, të njoftohen në mes veti prej të gjitha fshatrave, të kalojnë kohën e lirë, se fushën e sportit e kanë. Le të përfundoj mendimin, po. Përfundoj, doktor? Po. Po, urdhëroni zotë Fatmir. Doktor Reshati, do të detyrohem, sinqerisht thom koleg, thashë një ditë mba veten, do të detyrohem atë që e kërkon ti që do më patë disësh, do kështë të katica, thash, kur se më pak, në qëmë të kjo e jona, do të detyrohem të të patë disëm. Do më thonë, 25.000 euro për menesh, janë të lëshuara në klub, ka qëndru klubi dëri sa, dhe është mbirë, do të thotë, klubi ka qenë, është funksional, që ku do mbrinë ato, në shfar gara, a do jenë në ligë dit, a do jenë në ligë pa, thotë, klubi futbolistik është i financuar regullisht, bile bashkë me klubin e fshatit Sremnicë, këto që i kanë, të themeluara klubet, dhe me të vërtet, ti, zotni... Jo, nuk duhet të bindë juve, për asje se nëse dikush e ka qëllimin që vetëm të dizinforman, asë që këm të denës të bindë. Unë vetëm të them, nesër shko dhe vërtetohu. Klubi futbolistik në Zhelinë. Ashtë i themeluam në nivel komunal, a luin, a nuk luin, është qështje tira. Ta, dëgjojmë ofertën e Partisë Demokratike Shqiptare, në fakt kandidati që vjen nga Partia Demokratike Shqiptare, po urdhëroni minutat për ju, zoti Sali. Sa i përket çështjes së sportit dhe kulturës, do të angazhohemi maksimalisht dhe me vendosmëri për ndërtimin edhe të disa hallave tjera sportive, njërës në Trebosht, tjetrën në Grupçin, edhe për pjesën e Dërvendit. Gjithashtu do të angazhohem për reaktivizimin e klubeve futbolistike, se ka pasur domethënë komuna Zhelinë disa klube futbolistike, nuk është çështje vetëm e klubit futbollistik Liria, ka pasur klub futbollistik në fshatin Trebosh, edhe në pjesën e Dërvendit ka pasur klub futbollistik, kështu që do të mundohen të reaktivizojnë të pak të ndi për këtire klube futbolistike dhe të ndaj mjetë bugjetore për financimin sa do pak, sa do tjetë mundshme, mrena kompetencave të komunës të ndimojmë që të gjallërojmë këto klube. Gjithashtu, do të përkujdesimi për të gjitha fushat e sportit, edhe fushën e sportit në nivel komunal, kjo është stadiumi komunal, edhe fushat tjera sportive, dhe më thënë fushat e vogla, për rekonstruimin e tyre si në Treboshi që duhet të asfaltohet, më thënë një asfalt i ri duhet, në Sallarev duhet fush sporti, në Rogle duhet fush sporti, mendoj për fushat e vogla të sportit, ku do të mund të rinjë, të shfridezojnë ato, të rinjë nga vendbanimet e komunës Zhelinës. Se i përket çështjes kulturës, do të iniciojmë, pra do të stimulojmë mbajtjen e manifestimeve kulturore në komunën Zhelinës, aktivizimin e shoqërive kulturo-artistike, dhe me thënë edhe shoqëri kulturo-artistike kanë funksionuar në komunën Zhelinës, se ka pasur edhe të Trebosh, ka pas shoqëri kulturo-artistike edhe në Zhelinë, dhe do të mundohen maksimalisht që këto shoqëri kulturo-artistike të riaktivizohen, edhe për këtë do të përkujdesim që nga hisja bugjetore apo nga bugjeti komunës të mund të ketë sa do pak një financim që të mund të nëbjetojnë edhe të normal të ushtrojnë veprimtarinë e tyre si shoqëri kulturo-artistike. Gjithashtu edhe sa i përket çështjes për kujdesit për datat historike, për kujdesit për pllakat monumentale që janë për komunë, duke ndërtuar në një park që të duken sa më dinjitoze, dhe më thanë të shifet se është diçka që duhet të... Unë mendoja se vetëm për sport që na pyetët. Sport dhe kultur. Dhe kultur. Do të më jep një 30 sekonda, apo jo? Se kemi edhe para pa më dhe në program, kemi edhe në artist në komunë Zhelinës, kemi edhe shkrimtar që edhe elitës pes i kanë shkuatër tekste, kemi do të më thonë, do t'i grumblojmë edhe këtare vetës, do të bëjmë edhe një festival, them për fëmi, që është shumë e rëndësi dhe që se kemi, dhe të shohim atë që e tha dhe do të rireshatit të reaktualizojmë shoqërinë apo shoqatën folklorike që ka qenë në Zhelinë, të bëhet, të rikthehet ajo muzika e lehtë dhe të rikujtojmë kulturën tonë. Apo të trashëgojmë. Është mirë kur dëgjon oferta dhe jo vetëm kritika. Raundi i pyetjeve të fundit që ka të bëjë me ambientin jetësor, ekologjinë që në vetë ngërthen jo vetëm ruajtjen e ambientit jetësor, por dhe prodhimet me që komuna e Zhelinës është e njohur për veprimtarinë, bujqësi dhe blegtori, pra dhe prodhimet, ekoprodhimet e ndryshme. Ofertat e juaja në këtë drejtim. Le ta fillojmë me ju, zoti Fatmir. Thot,
të dedikuar vetëm bujqësisë apo mbrojtja e mjedisit përgjithësi? Mbrojtja e mjedisit përgjithësi përfshin këtu dhe provimet ekologjike, të cilën rregullisht ndërmarrja publike mban higjienën publike, janë të parapara vende për ka të parapara gjelbrim të komunës, kemi filluar aty ku kemi të ndërtuar infrastrukturën me mbjellje të drujve, janë të parapara për çdo vend banim. Hapsirat e gjelbër, ta gjelbërimi, mbjellja, pizimi i vendeve të ndryshme, kurse se për këtë bujqësisë, ne gjatë kohë kemi organizuar edhe me bujqit, me të them sektorin se që është në të tovë, për ligjërata, stimulime një kohë kishën për mjetë të sajdit, rreth kultivimit të misrit, ujqës të më të letë, dimesa apo forma rreth marrjes subvencioneve, insistim për të ndryshuar legjislaturën aktuale, pasi që nga Buqit kërkohet që 100% nëse bëjnë dhe një të them objekt buqësor, për prodhime buqësore, që ata ta paguajnë vetë, kur dihet se një bujk i cili nuk ka të ardhura, banka edhe nuk i qëndron mbrapa, pas që të mundësohet do të thotë fas-fas që të ndërtoj një fas dhe në bas të asaj të bëhet edhe ndryshimi në atë komisionin për zhvillim rural që është në bujqësi, pasi që ka që disa lëshime, dhe gjithmonë tentojmë, me gjithate duhet të jemi shumë, kemi në plan program hapja e një vendi me plan urbanistik të parapar për shqitjen e produkteve bujqësore dhe blektorale. Me gjitha te, pa tjetër të themi se, të them plasmanit, tregu, pak si kur i distimulon bujqit për një aktivitet pak më të madhë, mirë po, kjo po organizohet veçmo në kompani të cilat meren me këta produkte që janë vesh qare dhe shumë të qire. Oferta juaj, zoti Blerin? Një ndër ata projektet prioritare, pasi duhet të ime dhe në punë prodhimtarisa, po ke pyetje vetëm për ekologjinë, pasi u fol më shumë për stimulimin e bujqësisë dhe ne kemi projekt të veçantë për stimulimin e prodhimtarisë dhe komunë Gjerinës do të bëjmë vetëm atë, do të thonë do stimulojmë maksimalisht, kemi projekt se si do të rrjedhë ajo. Por sa i përket ruajtjes mjedisit në komunë Gjerinës kemi deponi. Kemi deponi në komunë Gjelinë, si që është në Tetov, edhe ajo është jo aqë e madhe, po është e madhe, në fshatin Dëbërc, në hyre fshatin Dëbërc. Kemi thuaj se deponi në rrugës Leshnicës lartë, kërë shkon rrugës për asaj. Në fshatin Andrej Maton në Dëbërc ishte një deponi, po në basë reagimeve tona, publikimeve dhe shkon intervenuan atje me ndërmarjen komunale publike. Në kontakte që ishim në Gjermani, atje u morëm vesh që sa po të bëhemi kryetar komunash në Tetov, në Gjelin dhe me rrethin Tetovës të investohet një projekt 60 milion euro dhe ata kanë qenë Maqedoni, por nuk kanë qenë mirë pritur si pas tyre nga kryetarët aktual të komunave, dhe me thamë edhe në Tetov, në Gjelin nuk e dija kanë qenë, po pasi nuk kemi pas rezultat, dhe me thamë nuk kanë, themë, mos themë nuk kanë ditur, por nuk kanë ditur, mund të themë, se s'kam tjetë e sesit të themë, ti të i thithin ata investime, që sot kishim një mjedis të pastër, ku do t'i mundësojshtë, ndoshta do t'hapëshin edhe mundësi tjera për qendra rekreative, jo deponi. Do t'i reshat? Unë, si që thashe dhe ba përpara, se do t'a zhvilloj sistemin e ujqës prej lumit Vardar, jam i mendimi që të formoj parcelat të caktuara, në për të cilat do të prodhojmë ushqime ekologjike, do të mundohem të ruaj ambientin jetësor, duke u bazuar në atë se më përpara fabrika e Jugunovsit në bënte shumë domeneve në prodhimet bujqësore dhe në i damtonte ato, por edhe në i helmonte. Në kotë fundit, në këtë vit, shofim se prodhimet që në më të shëndosha, se ajo ka është ndalë së punuari, nuk punon dhe me thonë fabrika Jugunovsis, do të mundohem të formën një qendër ku do t'i grumbullojnë prodhimet bujqit për t'i shitur jashtë
jashtë shtetit, si që ka qenë në kohën e Jugoslavisë, kemi pas në qendra të tilla dhe buqit me gjithë gëzim, me gjithë mund, janë mundu të prodhojnë dhe e kanë ditë se e kanë plasmanin e sigurt. Unë mendoj se qatë punë duhet ta kryej. Për sa i përket subvencioneve për buqit, do të mundohem që ata t'i marrin sa më shpejt. Në ambientet komunale do të formoj komisione për ato punë, të cilët do të bashkëpunojnë me Ministrinë e Bujqësisë, që sa t'i marrin sa më shpejt, mos mundohen ata të marrin rrugën prej Zhelinë dhe të vinë në Shkup, por t'u ofrohet në komunën tonë. Do të thonë, do të qem shumë transparent i hapët ndaj asaj pune. Fjala për ju, pra, zoti Sali, si kandidat që garon... Termi ekologjia, po mjedis jetësor, për është term më kompleks. Më të më përfshin më shumë nga jo gjelbrim, park, apo diçka tjetër. Do mund të them, ju po, mund të fokusuani në këto 2 minuta, atje ku ju e shihni me më prioritet për komunën e Zhelinës. Në regull. Prioriteti i parë është në kuadrë të sistematizimit të komunës e Zhelinës, duhet të krijohet departament që do të merret me çështjen e mjedisit jetësor. Në departament me çështjen e mjedisit jetësor. E përveç kësaj, ajo nënkupton se me atë ne kemi pat një bombë ekologjike në komunën e Zhelinës. Mund ta quaj si bombë ekologjike me prerjen e drunjeve, domethënë me ato tokat shtetërore që ushtriten, u prerin të gjitha drunjt, ajo është një farë lloj bombe ekologjike. Përpos asaj, duhet parashihet edhe mbjellja e drunjeve në ato vende që si vetë kemi pasur edhe zjarre, ku janë djegur, ato duhet domethënë bëhen mbjellje të reja. Përpos kësaj, duhet të rregullohen shumë shtretër të lumeve. Kemi lumej, e din edhe krijetari i komunës, edhe këto kundër kandidatet në përzhëvën banim, si në Shiflik, në Trebosh, në me thanë, ai kanali që kalon në përmesin e Treboshit, është një kanal që kundërmon erë të keqe vazhdimisht, sidomos kohës së verës, edhe të gjitha ujrat e zeza prej gjepshisht i kalon në për atë kanal, dhe me thanë që nuk mund të rish jashtë në periudën verore. Ai dhe me thanë, ai kanal duhet të bëhet një shtrat komplet, dhe me thanë, se edhe të pastrohet. E përveç ati kanë edhe në Qiflik, edhe në Dëbërgj, dhe më thamë prej kjendrës Dëbërgjës e deri në dalit të fshatit. Gjithashtu duhet të shfitizohen të gjitha mjetet nga programa vjetore e Ministrisë e Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor që parashohin mjete bugjetore edhe vjetore për enkas për projekte ekologjike për komunat. Edhe për persona juridike edhe për persona fizik, mirë për komunat si në cilësinë e personave juridik kanë të drejtë të shfrytëzojnë mjete, si për kanalizime, si për sjellse, si për rregullimin e shtretërve të lumeve, edhe për pastrimin e deponive të egra, se ka shumë deponi të egra në përgjithë komunën, edhe çështja e deponisë që u përmend se në afër fshatit Dëbërgj një deponi, ajo është deponi që ka disa leje për skladim, për transport, mirë po vendi apo locimi i saj duhet të gjendet në një vend më i përshtatshëm sa si janë mund në rrugë edhe bën pengesë në nivel të pjesës së dërvendit. E hapim debatin për replika, po zotin. Vetëm një informacion. 1 minutë keni. Asfaltimi i rrugës nga fshati Pallatic në drejtim të Treboshit. Rruga është e trasuar për momentin, e dini ka shkon kolektori. Vazhdon në për Trebosh deri te qendra e Treboshit dhe pastaj deri te Varrezat bashkë me kanalin për ujrat atmosferik në vlerë prej rreth 500.000. Unë folë për projin që kalon në për Katund, jo për kanal. Proj, e di ishtë, më ta, ka të ujrat e zeza, që vim... Për atë flaso edhe unë, qajtë në për Katund, do të të është onësh. E ke pa në që farë gjenë njështë? Mu e di, më shfi, të të them se është i paraparë në program, është letë... Prej 2007, në nuk është pastru asë njerë. Së shë vërtet. Për bes, po. Së shë vërtet, gje i patë e vërshimet, par gje. Vërshimet s'kam pas lidhe as pak me kanalin. Me kanalin të poshtë? Jo, as pak. As pak s'kam pas. Vërshimet janë ndarë deri të shkolla. U kri, vla, u kri. Deri të shkolla, e dinë shumë mirë, ka fotografi për ato, nuk është problem. Po, po, po. Profilin, Facebookun, zyrtare, kam timin, lirisht mund të hapni dhe të shqipni. Për çka tjetër një minutë në lidhje me? Të gjitha kundër replika që i kishit. Aha, jo, nuk kam kundër replika, dua të them vetëm se... Ja, që të berini ka... Ja, do të krija, po, ka shpizë. S'kam replika. Ok. Ishte shpalosja oferteve në këtë aspekt. Ta. Dhe krejtësisht në fund të ndodoja që të dëgjoj kërkesën tuaj. Pse pikërisht juve duhet t'ju besohet vota nga ana elektoratit? Mund t'a fillojmë me ju, zoti Sali? Po. Qarë do t'i gjithë shqiptan në 1 minutë banorve të Zhelinës, pse ata duhet pikërisht juve t'ua besojnë votën më 15 tetor, ditën e organizimit të zgjedhjeve vendore? Unë si kandidat i Partisë Demokratike Shqiptare për krijetar komune,
dhe gjithë qytetarët e Zhelinës ju lutem që më 15 tetor të votojnë programin ton politik të me të cilin ne garojmë në këto zgjedhje, pasi që me vetë faktin që do të na votojnë neve, do të arrim që të menaxhojmë komunën ashtu siç e meriton. Domethënë të bëjmë që komuna të jetë servisi qytetarëve dhe jo qytetari servis i komunës. Dhe për këtë arsye kemi ide, kemi vizion edhe kërkojmë përkrahje maksimale nga qytetarët e Zhelinës që të na votojnë, që të realizojmë të gjitha ato projekte të cilat janë të parapara në programin ton politik për këto zgjedhje lokale. Zoti Reshat? Si kandidat e ardhshëm komunës për kryetar të komunës së Zhelinës, si antar i Aleancës për Shqiptarët, i kisha i lus qytetarët e Zhelinës që të dalin me 15 tetor me dinjitet të votojnë, mos marrveshje në mes veti, mos grindën në mes veti, votimi të kaloje i qetë, dhe votën e tyre të japin antarit të Aleancës për Shqiptarët, sepse ne dim, guxojmë dhe bëjmë, se vota e qytetarit është një gjë shumë e shenjtë e cila nuk mund të paguhet me asgjë. Prandaj, edhe një herë, i apeloj që ta votojnë Aleancën për Shqiptarët, dhe të gjithë antarët e për kryetarë të komunave të tjera. A zoti Blerin, fjala për ju. Banorët komunës Zhelinës pritën shumë deri më sot dhe gjitha ata durime që i patën ushterën dhe tani është koha më që të ecim përpara, është koha që të jetojmë një jetë të re, jetojmë një jetë më të mirë, ashtu siç edhe kemi sloganin ton. Ne për këtë edhe jemi këtu, kërkojmë mbështetjen e plotë të gjithë atyre që duan një jetë të tillë, gjithë atyre që janë të gatshëm për të jetuar një jetë të tillë, ata që duhet votojnë për fëmijët e tyre, për ardhmërinë e tyre, kësaj radhe nuk do votohet vetëm për parti politike, do votohet për vetveten, ajo që sot deri sot kemi pas promocion, kemi pas vetëm parti dhe na kanë përçar krejt shoqërinë tonë. Popullit tonë nuk i duhet parti politike, i duhet punë, i duhet ujë, i duhet rrugë e kështu me radhë. Let jetë një jetë e re dhe kërkoj që ditën e 15 tetorit të votojnë numrin 14, se me këtë numër do të filloja e jetë. Zotë i Fatmir, pse duhet edhe një mandat qytetarët tua besojnë votën në komunën e Zhelinës? Bashkë vendas të mi, ju e dini se ku gjendi komuna para 8 vitesh. Ju e dashtë të ndryshimin dhe në bashkë e bëmë ndryshimin. I dham fund një historie që të rënuose dhe shkatruose, ne funksionuam gjithë shka, nga ujrat, nga drejqimet publike, nga rrugët, nga arsimi më cilësor, nga dërtimi i shkollëve, nga dërtimi i fushave sportive, salave sportive. Ai që do vazhdon të bën këte, sigurisht që ju e dini se dërisa i kam bëm mbi 50 apo 60%, jemi ne dhe jam unë. Furnizime me ujnë e vetëbanimet e dervendit, po pse jo edhe me ujshari, në përmjet të rajonit të Pologut, është një fakt dhe realitet të cilin mund të realizojmë bashkë, ashtu si që i bom edhe dhe më tani. Duke i uruar sukseset të gjithë kandidatve, mbi të gjitha që zgjedhjet të kalojnë sa më së miri, njëherit ju falenderit që ishit pjesë këti debati, ndërko që juve telespektator të ndëruar, ju falemderit për momentin me cilën në ndoqe, duke patur shpresë se keni krijuar një vizion më të qartë, se cilin nga këto 4 kandidat është më i miri për t'ia besuar votën. Ju falemderit. Falemderit.